tedy pana Savita na skene politiky nebo ten arabe, nebo ten muslimane, a to bod para podle 15 vítěme na skene dulini islám vulgar, i cíli trumpeton të tërkohën për islamin, për muslimani, dhe për gjitha, por s'jelën e kishtë jashtë zakonisht vulgare. Këtu të ne kemi atë rast mund të ilustroj me paraqitjen e do vajzave të cilat gjysmën e vitit paradonin me bikini, me socialisti shkendje muja gjitha, por pasi e vrun një shami e u krijuan si një si vlera morale të islamit gjitha, që e tregon atë natyren vulgare të eksploatimit të moralit, për arsye plotësisht jo fetare dhe plotësisht profiterist apo politike. Fatkesisht, nëse e shiqojmë më afër, i njëti proces tani i vulgarizimit ndodhë edhe në perëndim me vulgarizimin e krishterizmit. Nuk është e rasti që në Holland fiton një Geert Wilders, njëri që nuk ka vlera personale, po ato i kompenzon duke folur për anti-islamizëm, anti-këte, anti-ate, apo në Francë dhe një Marine Le Pen, dhe cilës kohë asë një background të arritjesh personale, kemi në Amerikë një Donald Trump, apo me plot parti republikanët, dhe cilës gjithë një folur për krishterizmin, për mbrojtjet e krishterizmit dhe rreziku muslimanizmit, që është i njëjtë si kur ato që i flisnin hoxhallartë në botën arabe. Po, kjo është, janë momente të cilat të regojnë atë darjen matë madhe për mes ri konfigurimit të qka në kuptojmë në moral dhe në etik. Në një anë kemi zhurmën, të cilat mund të dëshiron të regojnë vetën sa është ma e moralshme, ma si këta liberale dhe konservativet. Edhe nga ona tjetër kemi një pjesë liberalizmi cili mendon se çfar do sjellë njerëzit, çka do të bëjë njeriu, edhe sendet makabre janë korpus i drejtave të njeriu, që është absurd. Por në mes e kemi një trup dominuos, do të thotë 60-70%, i cili faktikisht ka koncept kuptim plotësisht tjetër për vlerësimin e moralit jashtë kornizave të krishterizmit apo islamizmit vulgar, apo të liberalizmit salonesk që lejon çdo sjellje njerëzore si të natyrshme. Kjo pjesë dërmuese, pjesën e moralit e definon kaqasjen dhe krimit, ndaj korrupsionin, ndaj drejtësisë dhe padrejtësisë. Prandaj, nuk është e rastit, po ja jap si ilustrim, që sot zëri më i fuqishëm kundër luftës në Gaza, sot vjen nga po kja shtresë, kja shumice heshtun që është në përëndim në Shëba, në Britani, në Francë, në Gjermani, ku do që është, cilë dhe kuptojnë se kjo nuk ka lidhe me fejë, kjo nuk është njerëzore, nuk vritën thmijet, hebrejt apo palestines. Ata nuk nisen nga parimi fetar, për nga nisen nga humanizmi, nga momenti etikës humane. Dhe kërë e shifti, kjo trup dominuës këndështohet si nga liberalet, ashtë të nga ekstremistët. Prandaj, kam frigën se me këtë qasje, edhe në Shtetet Bashkuara, edhe në Evropë, është një moment historik i cilë duhet t'i venë thellë në mendime. Shpeshe kam dëshirë të përmendi momentin e Omar Khayyam, poetit persian, i cili erë dikune në zenitin e kulturës superiore arabë dhe persianë të asaj kohës, kohënë kur kryojë algebra, matematika, gjitha. Dhe breda një dekade, u rënua në erësiren e ignorancës. Nëse krasojmë atë botë, se si ka qenë, sa ka qenë zhvilluar mendja, shkenca persianë e arabë, me atë e sotë përëndim, atë e ka qenë shumë superiore. Por në atë moment, kur e shofëmi se në Shtetet Bashkuara kultivohet një frym antishkencore, antifaktike, dhe se në Evropë favorizohet një vulgarizm pseudo-krishter nga Geert Wilders dhe tjerë, e shofëmi që kjo mund shumë letë ndohë në botën përëndimore, edhe vetë përëndimit jashtë shërë.